është Ilnisën, një shpirt të lirë e të pavarur, e shof pak të friksuar brenda shtëpisë. Po pse? Pse mendon që është friksuar? Më duket si orin e bie që jep opinione me frikën që feedbacku duhet të jetë korrekt. Edhe Ilnisa her guxon, një ditë guxon, tre ditë të rriqet mbrapsht. Ilnisa, më fal që po e them, po është natyrë perverse në kuptimin e mirë të fjalës. Është vajzë që flie, do aventurën, udhëtimin, gazetarin provokuese, atakuese. Ilnisa është aty sepse njerëzit e kanë ndjekur në programet e saj. Por brenda Ilnisa duhet të heqë ca ato korniza. Ka katër korniza, le të mbaj dy. Më kupton. Gjithsesi ta them dhe për Ilnisën, marrëdhënia e saj me djalin Kosovë Meritonin është në kuadër të lojës. Unë edhe ti e mendon që është në kuadër. Nuk besoj që aty ka ndonjë çift që dashuron në të vërtetë. Si ish banor i asaj shtëpie, ndoshta neve. Po pse nga është pika ndal çifte? Okej, okay, jo, mund të pakët, te kjo shtëpi. Po themi nga Big Brother në. Me aq sa kemi parë deri tani nuk ka kështu grimca dashurie në ajër, nuk ka resonanca. Kush? Kush? Pra tek i kam eu. Tek asnjë nga çiftet që do largohem. Ka patur dhe ka shtëpi aty nuk e parë shkëndija dashurie ose pak një emocion. Nuk e shikoj më pas se po them. Po aty më shumë ka shkëndija djemsh mes djemsh. Nuk jam homofob. Po, ajo shtëpi, ka... Ka tension seksual mes meshkujve? Po, mes dy gjinive, mes gjinisë njëjtë, se sa gjinisë së kundër. Gjithsesi, kjo është naturale, është humane, unë e përgëzoj. Gjithsesi, të kthehemi te Ilnisa, unë e dua Ilnisën siç vërtet siç ka qenë. Por jam i sigur që Ilnisa ndoshta dhe pak kohë dhe do shpërthej. Ilnisa mund të na jap dhe skena të forta me pull të kuqe, sepse e di që guximi i saj te kalon. Pra mendon që ka akoma për të dhënë, edhe ende s'ka dhënë. Ronaldo, po, se të lutem ai shpirtin e vestës, se kemi këto tre episodet e fundit me shpirtin e vestës që ma, që më lejon. Vesta ka zonë mend se ngre me dorën, ngriti këtë prime tjetër. Dhe gjë nëse unë do kisha përballë Ilnisën dhe mamin e Ilnisës, dhe do kisha në dorë kë do duhet të fusa Big Brother, patjetër që do kisha zgjedhur mamin e Ilnisës. Një PR-e e mrekullueshme që shfrytëzoi dhe bravo i qoftë kohën televizive për t'i thënë shqiptarëve që vajza ime nuk është vetëm ajo që thot ti do aqe në gojë që të pastrohesh, po është dhe kjo vajza që ka piktura në shtëpi dhe libra. Interesant qartë, si takim, po ja të mbaroj dhe jo. Faleminderit. Kam dalë si Gestapo këtu bashkë. Mos mesazhi ishte shumë i qartë nga nëna Ilnisës kundrejt Ilnisës. Pra mos vazhdo ti thuash më vajzave ti do aqe në gojë. Po trego dhe këtë anën tjetër. Më bëri përshtypje që Ilnisa nuk e preku 3 herë foton e dritorojt me dorë, se e kishte edhe prapa vetes. Po gjithsesi. Po fjala edukatës të bëri fare përshtypje? Cila edukatë? Mama Ilnisës që përmendi nën kuptoi pra edukatën që Ilnisa ka një vajzë për të rritur. Çfarë ka dashur të thojë me këtë gjë? Ka patur. Dëgjoj pra këto janë meraqet e e të gjithë prindërve në fund të ditës, ëh? Mua nuk më pëlqeu fare takimi, e kam thënë vetë faqja në Instagram, më pëlqeu intervista, ishte më korrekte, po takimi mbrëmshëm më dha shumë ankth. Fal Zotit, i më shkrenare për mua në çfarëdo lloj dimensioni. Se nga kritika se edhe ajo duhet krenare për vajzën e saj. Nuk është çështje kritike që ne ti tregojmë shqiptarëve që unë e kritikoj vajzën time apo një njerëz çohet të bën një mea culpa të madhe. E para një kush flet për agresionin dhe që është i çuditur është një përveç të hipokrit dhe një ignorant, sepse janë një eksperiment social që stimulon agresionin, janë pa cigare, janë pa ushqim, janë pa gjumë, dhe le ta provoj secili se sa agresiv do jetë në kushte jo normale, me 23 veta, me një lavatriçe dhe me një kuzhinë dhe me një banjo. Bardhë s'është agresiv, për shembull. Dhe edukata që Ilnisa ka, e tregon vajza Ilnisës që është një vajzë shumë e bukur, shumë e edukuar, që luan piano, dhe është një pasqyrë shumë e bukur e Ilnisës. Dhe ti hedhësh dikujt thua pastro maçë në gojë metaforikisht për një njerëz që ka lexuar ose që pëlqen surrealizmin, nuk është daj skandaloze. Nuk do më pëlqen të fare që ta shfrytëzon takimin për këtë kritikë dhe do doja ti thoshte po, un jam gjithmonë krenare për ty dhe i tatësh krenare për ty pavarësisht çdo gjëje. Çdo gjëje, e qartë. Kjo është ajo që do mlin të mua një shitje të mirë. Derisa nuk e kritikoj për meritonin që ka qenë një nga lidhet më të komentuar në Big Brother, jo, mendoj që ishte intervista ishte e mirë. Takimi nuk ishte ajo, do të dalni në këtë pjesë për të diskutuar për një tjetër banor brenda shtëpis, a i ka hyrë së fundmi,
do të flasim pak për Jetmirin, për lojën e tij, se si ndoshta e ka ndryshuar dinamikat brenda shtëpisë, disa e komentojnë sikur po mundohet të krijojë një pol tjetër si një banor goxha të fortë, disa thonë që po përdor vajzat për të bërë aleancën e tij. Le të shohim pak këtë insert me momentet e përmbledhura dhe diskutojmë së bashku në studio. Në momentin që unë los, të tunde e muret e shpis, muret e shpis. Unë shkoj 4 veta që bashkunaj në të loj. Shroni, Joli dhe Elian Mes. Kam punon bashk, ka që është Tirana, ka që e më artistët. Mu pëlqen loja ati që ka ardhe dhe ty dhe Romeo si ju ka ra. Ky është futur në një segment loje, që ky ruan. E parasysh, është futur. Ti nuk i qëndron fjalës tënde, edhe justifikon fjalën. Shikoj nga sinjalet. Si? Do të shikosh problemin. Çfarë sinjale ke dhënë? Se ke qenë i futur në një paranoja absurde, te se ishe fisuar mas grupa e të ftiqë se duke kërkuar. Po, ja vetë grupin. Unë atë kam thënë nga dita 1 këtu. Por ja 14 vjet më vonë. Nuk e bëj të pamundur, ne bëj të mundur. E di soi. Je kom bos. Qose ti do me bo Big Brother në dhomë të rëfimit vetët, bëje. Tuk shmësi. Me njëri tjetëri me eklipsoni gjithë e kartë e tjerë, duke bëra të bëjë lojë. Gjyse peti u shikoj se si juve i mbani lojë njëri tjetëri. Po unë, balë për balë edhe balë për balë. A tje, tje gjithë. Se po të uvurë, a unë, a unë. Pjesa e delirit, jam e lumë që e kam, se të ti marë më qafë. Ti e vetëm i mirë për të folur gam, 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 gjithë vitën a gjithë bësh. Ti e dhe gjitha pisa njës asu, për nga gjithë. Vetëm shith një mendë, edhe ato si keni, se një kokë bosha. Po më ndërëm që të mos shqyëzoj asë një gjithë për të për ti marë unë e qatë. I letër marë i vetë. Marë të hanë kokë në njerë në tjetër. Bashkuar në studio edhe Olta Sheta, ish banore Big Brother dhe mbështetja Jetmirit. Mund ta themi këtë? Jo, mbështetja jo. Jo? Jo, jo. Absolutisht jo. Më ke ngatruar. Nuk kemi kesh Jetmirit. Unë kam qenë rivale e Jetmirit. Do të thonë unë Big Brother se kam qenë me Jetmirit dhe kemi shkuar kështu. Olta tani, je mbështetja Jetmirit dhe lojës së tij? Jo. Po, ok, atëherë më thuaj, pse nuk e mbështet lojën e Jetmirit? Nuk e mbështet. Do të thonë Jetmiri kur u fut tani, tha që unë do jap një frymë tjetër këtij Bigu,